Virtuozet mundësohet nga AB Bank, sponsor gjeneral. Në televizionin Klan. Sonte në këtë teatr filloi me konkursin më të madh të muzikës klasike, Virtuozet. Çfarë atmosfere, faleminderit, kemi filluar kështu. Kemi filluar kështu me natën e parë të spektaklit. Në fakt, është një spektakël konkurs që do të zgjas 10 javë, 6 net kualifikuese, 2 çerek finale, 1 gjysmë finale dhe finalja e madhe. Në këto net do të konkurojnë rreth 62 talent të përzgjedhur mes 400 fëmijëve që kemi ndjekur në audicione në Shqipëri dhe Kosovë. Ja ku janë 10 konkurentët, të cilët janë këngëtar, balerin dhe instrumentist. Ata shkojnë në shkollë, luajnë, bëjnë sport, por kanë dhe diçka të veçantë. Ata kanë pasionin për muzikën klasike. Duhet mendojmë një gjë që këto fëmijë, të cilët e kalojnë kohën 4-5 orë duke ushtruar çdo ditë, unë mendoj që janë profesionistë të vërtet, janë të vegjël, po janë vërtet njerëz të cilët i përkushtohen profesionit të tyre. Dhe për mua është një respekt i jashtëzakonshëm që ndodhem sot midis fëmijëve që nuk janë si gjithë fëmijët e tjerë, po janë fëmijë artistë.
Këto emocione do t'i përcjellim me 3 personazhe, 3 antar jurie që do të përbëjnë panelin e vlerësimit dhe të gjykimit të këtyre talentëve. Pa humbur kohë, do doja t'ju prezantoja 3 antarët e jurisë. Do ta filloja me një personalitet që vërtet është një person që edhe kam një bashkëpunim shumë të fortë, një muzikant i shkëlqyer, autor, kompozitor, pianist, ka luajtur në Paris, New York, Zvicër, është fituesi i çmimit Nito Rota, është pedagog në Konservatorin e Parisit, ai është Genc Tukiçi. Genc, unë e di që ti ke emocion që ke ardhur në këtë panel, por do doja që thoje diçka përpara se të uleshe? Po jam i emocionuar, po jam shumë i nderuar që jam këtu sonte dhe në serit që do të vinë. Para disa ditësh në Paris përfundoi konkursi Podish, që është i njëjti me Virtuozet këtu. Jam krenar sepse janë 3 vende që organizojnë në Evropë, është Franca, Italia dhe Shqipëria, jo në vogël, por e madhe. Ne shqiptarët e dim shumë mirë që në Shqipëri ka talente pa fund. Dhe unë kam bindjen personali, thoj në Shkodër, që nuk i len gjamangut as talenteve ku do në botë. Dhe koha do të tregojnë këtë gjë. Inva të falenderoj shumë për këtë iniciativë që mos fundi muzika klasike dhe talentet shqiptar gjenjë një tribun. Falenderoj televizionin Klan dhe ju uroj të gjithëve shumë sukses. Faleminderit. Tani doja t'ju prezantoja një soprano, një kolege timen, këngëtare operistike e shkëlqyer, e cila ka interpretuar në skenat më të famshme botërore. Ajo quhet Miriam Tola. Miriam, unë do bëj përsëri të njëjtën pyetje. Si ndjehesh këtu në skenën tonë të televizionit Klan, në këtë skenë kaq të bukur me këto artistë të rinj kaq të bukur? Jam edhe unë emocionuar me gjithë të rinjt, me artistët e rinj, kështu që se edhe unë kam kaluar vetë këtë fazë. Por në periudhën time nuk e kishim këtë lloj mundësie, kështu që kjo është një gjë fantastike për këta, sepse janë hapat e para të themi të karrierës artistike. Kështu që është diçka shumë e bukur. Unë do të thoja që ti vjen nga Gjermania, jeton në Gjermani dhe me sa di unë në Gjermani nuk ekziston kjo formulë, jo? Jo, as në Gjermani, as në Austri, as në Sloveni. A dhe jemi me fate kemi këtu në Shqipëri. Faleminderit Miriam. Faleminderit. Suksese. E fillon karrierën në teatrin ton të operës dhe baletit. Më pas, eksperienca saj e mrekullueshme në emisionin Amici të Maria De Filipit. Ka interpretuar në skenat italiane më famoze, Parma, Napoli, Udine, Macerata e të tjera e tjera. E kush mund të jetë veç se Ambeta Toromani? Ambeta, jam shumë e lumtur që je sonte këtu, për arsye se ne dhe kemi punuar bashkë, kemi dhënë koncerte bashkë. Do thoya si ndjehesh sot këtu? Pa diskutime emocionuar.
Djetë thash kur bëm provat që do e them nesër, e mendova, po nuk më doli ndonjë gjë shumë e madhe për të thënë. Mund të them vetëm një frazë të një këngë Vajta kalova gjithë Kalabrin ose Italin, po asku nuk gjeta si Shqipërinë dhe është e vërtet. Gjiroj dhe kthehem dhe përfundoj gjithmonë këtu. Nuk është faleminderit. Pa diskutim jam e gëzuar edhe që kthehem në klan, sepse një pjesë të kërcimeve të mia të karrierës time kam bërë edhe këtu në klan, më kam pasur dikur. Absolutisht, e jemi shumë të lumtur që të kemi për 10 net këtu në klan. Faleminderit Ambeta. Suksese. Tani që Ambeta ulet në panel dhe ne kemi përpara 3 personalitetet të artit, do t'ju them të dashur konkurent, është momenti që duhet të shkoni në kulis dhe të përgatiteni për performancat tuaja. Do takohemi më vonë, faleminderit. Përpara se të fillojmë, doja t'ju thoja 2 fjalë shkurtimisht rreth këtij vendimi për të qenë këtu në televizionin Klan, për të cilën jam shumë e lumtur, dhe për të qenë pjesë e kësaj performance e këtij produksioni të shkëlqyer. Në fakt, në gjithë teatrot e botës, kudo në orkestra që kam luajtur, kudo në gjithë rrugtimin tim, ajo që më ka mbushur zemrën ka qenë takimi me artistët shqiptar. Ju nuk mund të imagjinoni, ka shumë artistë shqiptar që ne nuk e dim që janë, ndoshta nuk kanë dëshirë të kthehen në Shqipëri, ndoshta nuk kanë dëshirë të dalin nëpër gazeta, të thonë diçka për karrierën e tyre, po më besoni që janë të shumt. Dhe për këtë jam shumë e lumtur. Janë artistë të cilët kanë filluar në shkollën shqiptare, me pedagogët tanë të shquar. Dhe unë do thoja diçka që është shumë e rëndësishme. Arti është një zinxhir i bukur që nuk duhet shkëputet asnjë hallk. Pa një zinxhir nuk krijohet tradit, dhe pa një tradit nuk ka një kom të fuqishëm. Prandaj le të jemi të gjithë në këtë zinxhirin e bukur të artit, që fillon nga këto talentet e jashtëzakonshme dhe ndoshta do të shikojmë kudo në skenat botërore. Në fakt, në raport me popullsinë kemi shumë talente, por talenti nuk justifikohet pa punë. Por duhet kesh dhe mundësinë, një artist duhet ketë dhe mundësinë e skenës. Pa mundësinë e skenës, ai nuk ka mundësi as të tregojë vetveten, as të jetë në kompeticion me të tjerët. Prandaj ne në programin ton kemi një kompeticion në kanto, në instrument dhe në zhanrin e baletit klasik. Në këtë spektakël konkurs jemi në një bashkëpunim të ngushtë me televizionin Klan. Unë jam shumë e lumtur që televizioni Klan mbështeti këtë iniciativë timen dhe nuk mjafton vetëm kaq, ne jemi në një partneritet me Endemol, ato që kanë krijuar edhe emisionin Prodish që ne i quajmë Virtuozet. Gjithashtu duhet të theksoj se ky konkurs mundësohet fal mbështetjes së Ministrisë së Kulturës. Kështu që një falenderim i veçantë shkon për ministren zonjën Mirela Kumbaro. Do t'ju shpjegoja dhe çfarë arrim ne në fund. Në fund janë 3 çmime. Do kemi 3 çmime për çdo kategori dhe një çmim të madh. Dhe ky çmim i madh do ketë mundësinë të ketë një bursë të studiojë në një nga konservatoret më të mëdha të Europës. Një nga gjërat më të bukura të këtij spektakli është se këta konkurrentë do të kenë mundësinë të interpretojnë me një orkestër të vërtet simfonike. Kam kënaqësinë të prezantoj orkestrën simfonike të spektaklit ton, një grup profesionistësh të vërtet që do na shoqërojnë për 10 net. Gjithashtu do dëshiroj t'ju prezantoj dhe korin e mrekullueshëm që vijnë nga Universiteti i Arteve. Por mjeshtrat e vërtet, ato që do dirigojnë këto 10 net, orkestrën dhe korin janë Suzana Turku dhe Gerara Koka.
Do ta filloja, si mund të them Zyrzana? Akoma mund të them Zyrzana. Në fakt do thoja diçka shumë të bukur. Në liceun artistik, unë kam filluar korin për herë të parë, ka qenë një kor i mrekullueshëm vajzash dhe dirigjentja e korit kush mund të ishte veç se mësuese Zana. Jam e lumtur që ndajmë këtë eksperiencë të bukur së bashku dhe jam e lumtur që vërtet mësuese Zana ruan të njëjtin entuziazëm ashtu siç unë e mbaj mend në korin e vajzave të liceut artistik. Të faleminderit Inva, të faleminderit që më bëre pjesë në realizimin e misionit tënd fisnik, për evidentimin dhe për krajen e talenteve të rinj shqiptar në zhanrin e muzikës klasike. Së bashku me maestro Akoka, orkestrën dhe korin, do t'jemi një mbështetje shumë e mirë për të gjithë interpretuesit e ri, të cilëve i uroj sukses. Faleminderit. Alors, maestro Akoka, voilà, on s'est déjà vu ensemble pour plusieurs choses et je suis super content que vous êtes là. Est-ce que vous avez quelque chose à dire pour notre orchestre, pour notre spectacle aussi? E pyes maestron nëse ka diçka për të na thënë, megjithëse kemi kemi interpretuar dhe gjëra tjera, kemi bashkëpunuar, po sonte çfarë do na thot për këtë spektakël? C'est plus qu'un honneur pour moi, c'est un plaisir de participer, étant donné la qualité de tous les jeunes artistes que nous avons entendus jusqu'à ce jour. Maestro thot që vërtet është një nder i madh që merr pjesë në këtë spektakël për kualitetin artistik të gjithë pjesëtarëve dhe pjesëmarrësve në spektaklin ton Virtuozet. Je voudrais dire un mot. Je voudrais dire un mot à ceux qui n'ont pas été sélectionnés parce qu'on les oublie toujours. Le baron Pierre de Coubertin, qui inventa les Jeux olympiques en France au début du siècle passé, je parle bien entendu des années 1900, avait une phrase absolument extraordinaire. L'important était de participer. Et ils ont manifesté un très grand courage et il faut leur rendre hommage en disant que peut-être l'année prochaine, ce sera leur tour. Maestro thot që doja të thoja diçka për ato që kanë marrë pjesë në audicionet tona, po që nuk kanë mundur të jenë pjesë e këtij spektakli. Sipas një thënie të vjetër, e cila është vërtet shumë e bukur, nuk ka rëndësi kush fiton, po kush merr pjesë. Je conclurai en disant que le meilleur gagne, mais i miri do fitoj. Më i miri, e përktheu vetë, maestro. Faleminderit maestro Akoka, merci beaucoup. Faleminderit Suzana Turku dhe tani është momenti që ne të fillojmë konkurimin me një vajzë që vjen nga Vlora, nga qyteti i bukur bregdetar, me një zë po aq të bukur sa valët e detit. Ajo do këndoj diçka që ne e duam shumë. Është një vërtet një, do thoja një romancë, do thoja një arje e vogël, është Ave Maria e Franz Schubert. Do ftoja në skenë Joneda Duka. Joneda Duka është 16 vjeç dhe studion në vitin e 3 të shkollës së muzikës në Infrashëri Vlorë. Ëndra e saj është bëhet mjeke, por muzika është një pasion i madh. Për Jonedën, kënga polifonike labe ka qenë traditë familjare, por ajo adhuron muzikën lirike dhe operistike dhe është e para herë që interpreton me një orkestër të madhe simfonike.
Bravo, bravo, bravo. Do ta jap dhe këtë mikrofoni se është momenti. Në fakt, është era parë që ti këndon me orkestër? Po, herë e parë. Era parë. Shumë bukur. Do jetë kujtim shumë i bukur për ty, apo jo? Po, patjetër. Tani, në fakt, e di që është e vështirë, Miriam. Do ta filloja nga ty një koment për Jonedën. Joneda, bravo. Është e vështirë nga ana e frymarrjes, sepse e kemi kënduar gjithë, e dim vetë se si është, je shumë brava, e kontrollon frymën shumë mirë, dhe je shumë hynore, je shumë muzikale, je si një angel. Bravo, komplimenti. Dhe nuk është e lehtë që ta hapësh. Ti je e para, por e ke kaluar brava. Faleminderit Miriam Genc. Joneda, do të thoja të lumt goja, të lumt zemra, ke kënduar shumë bukur. Inva e tha në prezantim që ajo thellësia e detit u martua shumë bukur me muzikën e Schubertit. Është shumë e vështirë, sepse ti fillove këtë konkurs, por mbaje mend që do t'jetë një eksperiencë e paharruar që do ta mbash mend gjithë jetën. Bravo, të uroj shumë sukses. Ambeta. Po i thanë që të dy të gjitha. Duhet më lënë ndonjë gjë, se ndryshe pastaj do ngelen. Unë di që ti ke plot gjëra në aspektin vërtet të figurës artistike, se këto janë të rinj. Dhe unë do thoya gjithnjë, ne në gjykimin ton jam me bindur që nuk do shikojmë zërin, pozicionin, teknikën. Këto janë të rinj që janë në formim e sipër, nuk do shikojmë një artist të ri dhe gjithmonë një koment, një fjalë e thënë nga profesionistët vërtet zë një vend shumë të rëndësishëm. Unë jam dakord me Miriamin se më dha atë idenë e ëngjëllit dhe ashtu e përfytyrova, ashtu më dha dhe si emocion. Do të thosha vetëm këtë. Dhe sukseset më tejshme, le të vazhdojmë. Ishte dhe e para. Ishte e para dhe kaloi shumë bukur garën si e para. Joneda, faleminderit. Ma jep këtë mikrofon se më duhet dhe do shikohemi ndoshta më vonë. Tani, më lejoni t'ju prezantoj një talent tjetër. Ai vjen nga Elbasani. Është instrumentist i parë për sot. Është 14 vjeç dhe studion në shkollën Onufri, në shkollën artistike Onufri. Do t'ju prezantoj Orenc Graca. Orenc Graca. A i vjen nga Elbasani dhe është 14 vjeç, nxënës i shkollës së mesme artistike Onufri. 7 vite studim në instrumentin e pianos i ka shërbyer mjaft për të marrë pjesë në 10 konkurse në Shqipëri e Europë, por edhe për të fituar mjaft çmime ndërkombëtare. Hobi ndaj kërcimit apo edhe modës nuk e zbe as pak pasionin e madh ndaj instrumentit që ai e ushqen prej vitesh.
Genc, çfarë do të thuash? Super, Orenc. Faleminderit. Lumshin duart. Super, bravo. Faleminderit. Kam menduar gjithmonë, e mendoj dhe për veten time, një pianist i mirë nuk është ai që luan më shpejt dhe më fort, po është ai një pianist që me anën e forcës, shpejtësisë, natyrisht janë elemente të rëndësishëm, arrin me kalu emocionin nga zemra e tij në zemrën e publikut. Orenci bën pjesë në këtë kategorinë, në kategorinë e artistëve dhe jo të pianistëve. Shumë faleminderit. Do të shtoja që edhe zgjedhja e të luaj Rahmaninov bën pjesë. Një artist i mirë din dhe çfarë me zgjedh dhe është i bukur në skenë sepse është i bukur në shpirt. Falenderoj. Miriam, kur e pash Orencin, thash, mos ka ardhur Bellini vetë, ose Chopin. Bellini, ka një fizik shumë romantik, apo jo? Po, jashtëmase, dhe është hera parë që shajt tani në këtë moment. Je me vërtet të prek jashtëmase. Bravo. Shumë faleminderit. Bravo. Ky është talenti. Andeta, Bravo. e shoh që dhe ti ke lotë në sy. Po, unë kam një lidhje me këtë pjesë muzikore të papar, sepse kompozitori Rachmaninov, profesora Grona Lia e donte jashtëmase. Aq shumë sa vite përpara, për mua edhe një partner që kërcej atëre, na bëri një pjesë mbi këtë muzikë. Edhe unë ka kaq vite që i them partnerit tim tjetës edhe të baletit, unë dua të bëj prap këtë muzikë, dua këtë 6 minutë, Rachmaninovi ta kërcej përsëri. Tani e kërceva me mendjen time, ndërkohë që Orenci i ra. O, sa bukur. Po, edhe ishte dhe balerin dhe, që shumë elegant. Po, Genc, mund ta japim fjalën 2 herë, se kemi çfarë themi. Jo, vetëm do të thoja Orenc mos i shumë gjatë në skenë, se deri tash këto bukuroshet e kishin vëmendjen që unë tash më harrun. Kështu që Orenc, unë mendoj që duhet ikësh se komplimentat tu vazhdojnë dhe duhet mbajmë ritmin e spektaklit. Faleminderit. Konkurrentja e tretë e mbrëmjes së sotme prezantohet në seksionin e baletit klasik. Vjen nga Tirana, është 15 vjeç dhe prej 5 vitesh studion në shkollën e baletit. Në fakt, është një nga veprat më të bukura të baletit klasik, është baleti La Fille Malgardée dhe pikërisht është këputur variacioni i Lizës. Për ta interpretuar, vjen Vanessa Barushi. Vanessa Barushi, 15 vjeç dhe vjen nga Tirana, ndërkohë që prej 5 vjetësh studion në shkollën e baletit. Talenti i saj spikati që në moshën 4 vjeçare, por do të kalonte kohë derisa ajo mes muzikës, pikturës apo dëshirave të tjera të moshës të zgjidhte baletin.
Bravo, një interpretim vërtet i mrekullueshëm. Është vërtet baleti La Fille Malgardea, kujdesi kot dhe vërtet edhe me këtë veshje kaq të bukur, kaq delikate, ndoshta kujdesi ndonjëherë i prindërve nuk duhet jetë vetëm i kot, apo jo? Në fakt, përpara se të bëj pyetjet e zakonshme tani të jurisë, që do ta filloja përsëri nga Ambeta, doja të bëja një falënderim të veçantë, vërtet shumë special, për balet maestren Bela Arbanën. Ambeta, që do thonje për këtë vogelushe sot? Për Vanesën, Vanesa ka një lehtësi të lëvizjes natyrale, të vetën. Edhe e bëri edhe sot, se dje thash që duhet jetë pak më e qetë në fytyrë, sepse gjëja e parë që publiku kupton, është shpreha e fytyrës, pastaj baletin, pjesa më e madhe e publikut nuk e kupton kur ngatrohesh apo kur nuk ngatrohesh, po nuk urrëzove komplet në tokë dhe aty të shohin gjithë. Po është akoma e vogël, ka akoma shumë punë për të bërë, ajo e di. Ne kemi edhe 4 vjetë kohë të tjera nga mosha e Vanesës për të pasur atë sigurinë edhe të muskujve. Edhe për të pasur, edhe ajo pasaj avash t'jep edhe prezencën skenike dhe të gjitha. Po, kjo është kudo. Në fakt është një moshë shumë delikate. Është delikate, delikate, po. Është e njëjta gjë, për arsye se ne akoma nuk jemi të formuar në këtë moshë. Në fakt, artistët janë gjithmonë në rrugtim, apo jo Miriam? Është një rrugtim që s'mbaron asnjëherë. Pa tjetër. Do të dëshirohet ishe balerin? Po, unë gjithë kohës jam në misi vetëm me balerinët. Në gjithë, edhe në Gjermani, edhe në Austri, gjithandej, edhe në Sloveni jam me gjithë kohës me balerinët. Dhe sot që do thonje për këtë voglushe të bukuroshe? Gjëja parë, kur e pash që hyrin në skenë, merdi gjermanisht, që është sys e ëmbël. Bravo. Shumë e ëmbël dhe shumë e brisht. Brava. Genc? Nuk do të shtoj asgjë, e tha më pëlqeu lehtësia në skenë që tha Ambeta dhe e ëmbël unë do të thosha e amël. Bravo. Faleminderit. Dhe tani kemi një konkurrent. Ajo është një instrumentiste, flautiste. Ka zgjedhur diçka shumë të veçantë. Çardashin e Vittorio Montit, që jemi mësuar të dëgjojmë gjithmonë me virtuozët e violinës, por sot do të dëgjojmë me flaut. Dhe ka zgjedhur një pjesë vërtet shumë të vështirë, e cila është e shoqëruar dhe me orkestër. Ftoj në skenë flautisten Ardita Bakia. Ardita Bakia, 16 vjeç. Origjina e saj është qyteti i Gjakovës, por studion në shkollën e muzikës Prenjakova në Prishtinë. Ka rreth 7 vjet që studion instrumentin e flautit dhe repertori i saj është i gjerë, por këtë herë ka vendosur të prezantohet me një pjesë shumë të vështirë.
Bravo Ardita, bravo, bravo. Do të jap mikrofonin se këtu kemi përsëri atë momentin e vështirë që do ta filloja nga Genci, se instrumentisti këtu kene. Çfarë mendimi ke për Arditën? Më pëlqen jashtëmaset loja e Arditës, kjo është një pjesë virtuoze. Unë para disa ditësh pata fatin që të shoqëroj një violinist, një as i violinës shqiptare që është Olen Cezari dhe në Vjenë, dhe salla u qua në këmbë nga kjo pjesë, po ti e luan shumë bukur në flaut, megjithse për publikun ndoshta është interesante. Vittorio Monti është italian, kurse inspirimi i Çardashit është hungarez me ciganët. Ai vetë Vittorio Monti ka punuar me grupe ciganës dhe ka shkruar këtë pjesë është me inspirim hungarez. Por do të thoja dhe për të korrigjuar në diskutime me Pandi Laçon, që unë mendoja që në fillimisht kjo pjesë është shkruar për akordeon, për fizarmonik, e vërteta është që është shkruar për violin. Bravo Ardita, suksese. Faleminderit. Na nderove Kosovën. Miriam, çfarë do na thoje për Arditën? Brava, Ardita. E di që instrumenti i flautit është një instrument shumë i vështirë dhe ka të bëjë me Një frymarrjen. instrument fryme, apo jo? Patjetër, si me kanton. Patjetër ta kontrollosh. Sa frymë të gjatë ka ajo që ne kërkojmë në kantor, kërkojmë një gjë të Është tillë. njëjta gjë, instrumentet, por megjithatë komplimenti, brava. Faleminderit. Ambeta, si do thoje për instrumentin e flautit, në qoftë se ne do bënim një krahasim edhe me një balerin, me një pozicion, me një lëvizje shumë të bukur. Vërtet, është diçka shumë delikate, apo jo? Ka dhe shumë variacione të repertorit klasik që janë me flautë dhe zakonisht bëhet për shembull një pasua 3 në Schiaccianoci, në Arthus, më falë, se më vinë në italisht, më falni, titujt. Do thosha një gjë për Arditën, se është kosovare, unë jam gjysmë kosovare me origjinë dhe më vjen mirë që Kosova ka një përfaqësuese në rast. Absolutisht, nuk është vetëm Ardita, ne do kemi edhe përfaqësues të tjerë nga Kosova. Kemi bërë audicione në Prishtinë dhe u impresionuam vërtet nga një nivel i jashtëzakonshëm. Dhe jam shumë e lumtur për këtë. Faleminderit. Faleminderit. Kemi njohur kështu 4 konkurrent dhe do të shkëputemi vetëm për pak çaste për një hapësirë dedikuar atyre që mundsuan virtuozët. Virtuozet mundësohet nga AB Bank, sponsor gjeneral.